Në rrugët e bregut perëndimor ndihet zemërim dhe zhgënjim. Pas më shumë se 2 javë luftimesh mes Izraelit dhe Hamasit, shumë palestinez thonë se konflikti po anshpërsohet. Ata kritikojnë presidentin e autoritetit palestinez Mahmud Abbas, i njohur edhe si Abu Mazen. Abu Mazeni nuk është i aftë të bëjë asgjë, nuk është në gjendje të na mbrojë. Shpresa jone vetme është tek vendet që mund të ndikojnë mbi Izraelin. Otam Hasan është nënkryetari i fshatit të vogël palestinez Kusra në Bregun Perëndimor. Më 11 tetor, fshati u sulmua nga banorët e vendstrehimeve hebreje në këtë zonë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë Palestineze, për pasoi 4 persona mbetën të vrarë. Sipas njoftimeve të ndryshme që kur grupi militant i Hamasit kreu sulmin në jug të Izraelit në 7 tetor, rreth 100 palestinezë janë vrarë në Bregun Perëndimor nga forcat izraelite ose banorë të vendstrehimeve hebreje. Ndërsa dhuna përshkallëzohet, po shtohen thirrjet për rezistencë më të fortë në vend të bisedimeve të mbështetura nga autoriteti palestinez përgjatë dekadave të fundit. Shumë thonë se mbajtja e një qëndrimi jo agresiv nga Izraelit nga zoti Abbas dhe autoriteti palestinez nuk ka qenë i dobishëm për palestinezët. Ndërsa shtohet rrysnia mbi palestinezët, çdo grup që synon të kundërvihet Izraelit fiton më shumë mbështetje. Nuk jam i shqetësuar për mbështetjen tonë, jam i shqetësuar për faktin që bota nuk e sheh se sa rëndësi ka që t'i jepet fund konfliktit. Zoti Sajdame pranon se pas luftës në Gaz dhe përshkallëzimit të dhunës në Bregun Perëndimor, trysnia mbi autoritetin palestinez po shtohet. Njerëzit e kanë të vështirë të kontrollojnë zemërimin dhe presin nga ata që janë në pushtet që të bëjnë më shumë, dhe ne po bëjmë çdo gjë që mundemi në çdo pikpamje, sepse duam që ky konflikt të marrë fund. Javën e kaluar, qindra persona dolën në rrugët e Ramallahut për të protestuar ndaj zotit Abbas dhe autoritetit palestinez. Forcat e rendit u përplasën me protestuesit. Gjykoj se autoriteti palestinez dhe përfaqësuesit e tij duhet të fillojnë të mendojnë një rrugë tjetër, sepse 30 vjet bisedime nuk kanë shërbyer për asgjë. Ndërsa ndasit në Bregun Perëndimor shtohen, e vetmja gjë që duke se i bashkon këta palestinez, është ndjesia se më e keqja nuk ka ndodhur akoma.